kthehe me kështu, pasi kemi dëgjuar Billie Eilish me Lost Cause. Por për shkuar tek. Blerda, duhet të bëj një pyetje përpara se të prezantojmë foto tipike, domethënë. Është fotoja e ditës në fakt, sepse këtë ka vendosur vetë këngëtarja, por përpara se të prezantojmë dhe emrin e këngëtarit, duhet të pyes në fakt, do të pyes të them a ke bër burg, nuk të pyes dot se nuk besoj të kesh bër ndonjë vepër penale që të kesh konsumuar në ditë. Po, edhe këtë mangut. Por unë duhet të pyes si quhet dikush ka qenë në burg dhe që tani është i lirë për shembull. Po si quhet, nuk ka një emër, domethënë po kur Burgaxhio, Burgaxhie. Jo, tani mbarë se sa dhe ka bërë burg që në që se ka bërë. Po, edhe një ditë burg të kesh bërë Burgaxhie. Jo, Burgaxhie, nuk mund t'i thuash dot, more, no, po që është kjo? Po, ja, për shumëllu, ka hyrë gabimisht. A, okej, okay, nëse ka hyrë si e pa fashme dhe ka dalë t'ilë, pasaj. Okay, ka një moment. Ka hyrë si e fashme dhe ka dalë e pa fashme, okej, okay, që nuk është fa i saj. E mban mund kur ishin fëmi për shumë, që mundoheshim të gjenim emra. Kur ke qenë burg, okej, okay, pa se po më fa. Kur gjenim emra, si ti themi filanit e filanit, si ta sonisëshim ti si. Në këtë rast, po t'ishim fëmi, do t'i thonë, e, ti burga e gjie, do t'bësh mua si vip. Me gjitha të, dhe t'flasim për Fiola Morina, sepse ka pak ditë që ka dalë nga burgun. Duke qenë kashtruar për top me njëherë direkt. Pas i doli nga burgu Fiola Morina. Pas ka dalë më bukur se çka hyr. Është rikthyer në fakt në profilet e saj në rrjetet sociale ku ka postuar imazhe të ndryshme dhe së fundmi këngëtarja ka ndarë me ndjekësit disa fotografi ku shfaqet e kuruar në çdo detaj. Tek sa jemi mësuar ta shikojmë me veshje seksi dhe hot, kësaj radhe ajo shihet e veshur mjaft sportive, në fakt nuk është e ekzagjeruar. Le ta pranojmë këtu. Por vëmendjen e ka marrë mbi shkrimin që ka lënë bashkangjitur me foton. Një grua e bukur edhe po mvarën është rrezik i përjetshëm. Ti po ke drejt, bre motër, shush po ke provu burgun, tash po edin ma mirë, shush po dhe me thanë, për me kajnë dhe po varon, që është kjo, mëre. Ka shkruaj kështu Fjolla, kras pozave dhe që fansat i kanë përqyrë me një herë në fakt. Ne historinë edhe nuk kemi hyrë ashtë në detaje, sepse dhe ka qënë burg. Tani, ti jemi të sinqerë, ti jemi munduar të arruajnë pak sa imajnë për ne si moderatorës, sepse ka shumë që e kanë marrë edhe me detaje këtë pjesë, nuk e ashtu. Dhe në qose dikujt në këtë rast Fjolla jone dashur i ka bërë keq edhe dëm, për hirë së vërtetës tani kjo është, nuk di se si ta quaj, tjetër hesap, tjetër histori fare. Por në qose mund të ketë ndodhur ndonjë keq kuptim apo ku dijon, mbetet ende pas sharuar tamam kjo pjesë nga ana publike. Të paktën do duhet vetë personazhi në fjalë të sqarojë ëh, të vërtetën se si ka qenë, po mbi të gjitha të ketë sqaruar drejtësinë. Sepse jam e bindur që të paktën nuk ka hyrë për bukën e gojës së fëmijëve, për shkakun në këtë rast, për të tjera gjëra. Jo, nuk besoj asun për këtë. Okej, jemi mësuar të parë gjykohet. Në ato nëna dhe zonjat heroina që mbrojnë familjen e tjerë e tjerë. Them edhe njëherë, nuk kemi hyrë detajeve të historisë së saj. Se po ti hynim. Jo, kush e di se çfarë, po del më mirë të mos zhgënjehemi në këtë pikë dhe ta lëmë kështu mister këtë. Kujtojmë në fakt Blerta se pas daljes nga burgu, fansat kanë aluduar se Morina është ndarë nga bashorti biznesmen Fisnik. Ja tani shë e kam. Sylja. Sylja. Sylja, okay, po më ngatron me një person tjetër prandaj, okay. Mario, prandaj e kisha dyshimet, pak me... në fakt kanë lindur pasi ata nuk e ndjekin më njëri tjetrin në rrjetet sociale, si dhe kanë fshirë të gjitha fotot së bashku. Kaç. Kaç. Mjaftuam që më thon më. A shkojmë tek kjo? Jo, që ajo është mirë për hirë së vërtetë, po, se kjo na gëzon patjetër. Me këtë veshje duket shumë bukur. Se dëshiron të jap lam të mirë verës ndoshta. Tani, më duke sigur ka hyrë në verë, pak, po hajmo, thjesht po del për brapë. Burë, në fakt, çfarë do të mund të bëje nëse do të mund të ndryshoje botën? Sa pyetje malli ishte kjo, e jo kot ta bëj këtë pyetje, sepse do të vi një këngë me një të njëjtin titull që ka shumë vite që për mua ka qëndër më të preferuar për shkak të tekstit të saj, ishte pjesë Eurovisionit të vitit 2013, përfaqësues të Maqedonisë, Esma, e cila sot nuk jeton më në fakt, që konsiderohet si mbretëresha muzikës gjipsi, dhe Lozano, por gjithsesi do të dua përgjigjen. Dashurin, Mario, atë, do doja që të kishte gjithsecilin zemër, më tepër dashuri. Sepse është e vetmja që bën ndryshimin, sepse kur ke ndjenjë dhe dashuri për çdo çënje njerëzore, thjesht sepse është një çënje, jo ta duash dhe dashurosh me të gjithë, se jo, nuk të del hesapin. Jo, pamundur pastaj se do të ishte një zemër e çuditshme ajo që i do të gjithë, po. Është dashuria e përgjithshme, thamon.
Besoj që ajo do të bënte mrekullinë, pastaj do ta ndryshonte botën. If I could change the world, është esma dhe. Prisë si shpëtonoti. Prit, tash se ti mbyte me pyetje sot sigur po më duket veti, tamam e hën Mario, tamam e hën. Sot nuk është e hën. Po pse tasi? Pse nuk është e hën për shembull? Sepse psikologjikisht na duket po, që të jemi të sinqertë, ora është 6:35 minuta. Por psikologjikisht ne jemi të ngarkuar nga dita e hën në fakt, apo jo? Është kjo ide që duke qenë unë për shembull e kam pranuar edhe publikisht që okay, ndërkohë e kam pranuar publikisht në fakt që ditën e hënë e kam shumë të vështirë ta pranoj që është e hënë, kështu që kam filluar t'ia mbush mendjen vetes që sot nuk është e hënë në fakt Blerta. Kurse për mua do doja të paktën në mendjen time nuk është e hënë. E vërtet, unë do doja që çdo ditë ti ishte e hënë dhe premte. Vërtet. E premte po, do doja edhe unë të ishte e premte, po e hënë më duket si një nisje e një ngjitje të vështirë të një mali që pastaj zbritjen e ka diku nga dita e premte. Kjo është problemi sepse ditën e hënë psikologjikisht paktën personalisht gjithë secili prej nesh vjen me energji se sado energji ti ke, domethënë po, nuk është se ke konsumuar. Prandaj është kjo ideja. Dhe e premte se dihet se pas premtes do vi fundjava. Po na thuaj një herë çfarë do t'i bëje botës more. Ti çuni. Do të largoja mërit. Pra tek dashuria okay. Që ndrojmë. Ti po thoje që të shpërndajmë më shumë dashuri. Unë do thoje të shpërndajmë më shumë dashuri duke minimizuar mërit. Pra duke paksuar atë ndjenjën negative brenda vetes, duke mos qenë sepse ne kemi në dorë ta zgjedhim vetë tek cila anë duam të jemi, ana negative apo ana pozitive. Njëri ka të dyja, është i balancuar. Pastaj zgjedh vetë se cilin orientim të marr dhe cilin drejtim të marr, kështu që balancën do doja ta kishim gjithmonë nga ana pozitive dhe të mos mbani mëri. Kjo do të ishte ajo që do të dëshiroja po të ndryshonim botën. Por gjithsesi le të na thonë këngëtarët në këtë rast se çfarë të donin të ndryshonin. Ja ta dëgjojmë.